Jemi rikthyer pas publicitetit për të vazhduar me recetën e tretë. Zog, nuk duhet të hash dhe një gjë. Ndirin direkt afër. Me bizele, patate, domate dhe gjithçka që i nevojitet shijes tonë në stilën e verës. Po të shoh me vëmendje se si e pret pulën. E bër tamam si një kasape. Gjë e parë. Ta të dorën kështu. Gjë e parë në këtë punë kjo është ti di pjesët e pulës të baktis. Po, direkt këtu. Në trëmë. Edhe pjesa tjetër, mos të tutni. Ja. E mirat mirat dhe është që një pulë të tërë. Pra një zog i vogël. Pa tjetër të lajtë pak dua, sepse është mish. E shumë i vogël nuk është, po një mesatar, diçka e tillë. Kështu të pakën e lë përshtypjen pamje kur e shohim. Po, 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 po. Po duket mirë nga ngjyra e freskët duket. Fare, po. Duhet të shkoj edhe me peshën. Edhe shumë mirë që ato që gatuan padyshim. Edhe shumë mirë që e lë me gjithë lëkur, sepse kemi thënë që vërtet mund të tutemi të kemi frikë që ka atë sasinë e yndyrës lëkura, vërtet na shijon. Pa dyshi për ato që vuajnë nga kolesteroli, mirë është ta mënjanojnë, duke që është e përqëndruar më së shumë të yndyra, por për të marë atë antibiotikun natural, alicinën që ka pula, po ashtu dhe proteinat, thuhet që është përqëndruar pikërisht në lëkurën e saj. Ndaj dhe gjatë kohës që zjen, ajo lëshohet tek lëngu dhe ne e konsumojmë më së miri. Pra, e kur e gatuani, mos e largoni lëkurën, sepse do të humbisni dhe antibiotikun e natural të saj. I kriposim tani, dhe zhë të kalojmë pak në gjarë. Masaj, shumë të mirë, që ne të jemi brënda asaj qëfar duam ne, unë gjithmonë ju sugjeroj pak mjellë. Qëfar dole mjellë tjetë? Nuk ka receptur mjellë, misrija po gullë. Qëfar ju keni në shpi? Sa merë dhe sa lëtë. Direkt. Kalojmë. Dhe janë tamam masat për tiganin. Pra, i zbusim aty në gjalpi, japim dhe aromën e mirë të gjalpit. Pasi i kemi kriposur, vetëm i kemi kriposur dhe i kemi pudrosur më pas me miell. I heqim. E largojmë komplet talierën, ku kemi përgatitur pjesën e pulës, të cilën nuk e përdorim më, nuk e shtojmë si për saj perimet apo gjithë shka tjetër, sepse duhet ta përvlojmë ta lajmë mirë e mirë, që të ruhemi, të mbrohemi nga salmonella, ajo që ka rezikohet për mes pulës e freskët të kësa e konsumojmë, të kësa e gatuajmë apo e përgatisim. E lëmë pak të pushoj pula, e lava talierën, të ka urdiset, shtoj krip. Për kripën? A, për t'i bërë një skrap. Bakterjet, gjithë shka nga mishi që unë kam prerë atje. E largoj. Sa lë dhe sa mban, taliera, kaj. Filloj me produktet e tjera që unë kam. Mua më duhet tani të kemë... Ka me mishin përfunduam. Kemi perimet. Kemi domate. Më të forta dhe se që shikoni, unë kam marrë domatet, qa kam pasu në frigorifer, më të qultat janë. Kemi domatet, kemi bizele, kemi qepën, karotën dhe patatet. Këto janë perimet që do të shoqërojnë zogun e fshatit, pulën që mund të keni ju në frigorifer, duke i dhënë një shije shumë të mirë të një përmes perimeve. I presim, dersa edhe pula fillon edhe bëhet. Kamarë
E dim shumë shumë mirë që edhe domatet të shënë më falë pak të marrë një pyron. Kanë logjet e tyre, pa dyshim. Sho, tani këtu direkt. Kuqet sa përshije, shumë pak. Ni kjo shikojmë më bërësirën, se mos nga kapet. Do të servirim tani në përvlakun, se do t'i edhim edhe shërbetin. Kemi shërbetin pa tjetër që po. T'ja shtuar, që është i vakët, ndërsa përvlaku është i nxehtë. Ka dalë super aromë, super ngjyrë, është pjekur, ja, është përvlaku. Ta mbyll pak furën, po e lë këtu dhe t'i shtojmë sherbetin bashkë, ndërko gatimin tjetër, tavën tjetër, po e vendosë sipër. Do t'a presim me shtëm, do prjetë. Duket ai, duket që ka hulluar, ka marrë të ngjyrën e bukur. Që ka hulluar dhe është tamam e duhura. Po. Kam. Shërbetin që se kam punuar fare. Fare se kam punuar. Dhe. Thjesht. Është cimentosur sheqeri dhe unë tani do t'i bëj një tretje. Sepse ka qëndruar në ujë dhe tretet shumë mirë vetë. Më duhet të jeti ftohtë. Është e nxehtë. Kjo është e nxehtë. Ti bëj një prerje. Ti bëj një prerje kështu si alla. Bëj një prerje sepse përfitet. Alla sojshe. Akoma, akoma dhe më mirë. Është e shkryfët shumë e mirë. Edhe i ka marrë dhe këtë aromën e arave. Ta bëj kështu, nuk po e bëj si prerje baklavaje, po e bëj në kubik. Unë do t'i lë diçka që në vend të arave, për shembull, shërbeti të ketë pje atë në si përfaqë të ketë atë të sheqeri. Po. Ja. Deri sa, unë e tres mirë. Nuk bëtë asë njëherë shërbeti i këthjelët, kur masa e sheqerit është më të e për se ujë. Pra, unë të kam 1 kg sheqer me 750 ml ujë. Pa tjetër që kam vendosur edhe limonin që mos të ngri, prit shumë kollaj, ëh. Është pjekur shumë mirë. Kalkuluar dhe nxehtësia që ne themi 180 gradë, jo më kotë themi që duhet të piqet gradualisht që mesi mos të jetë brumë. Ja. Ja, kështu, jedim edhe shërbeti sipër. E lë për shumë pak fare, shumë pak fare e lë në nxehtësi. Po për shumë pak. Ja, ku kam edhe pjesët e mishit këtu. Dhe... Japim një ngjyrë pak të kuqërim të, sa të lidhet pak mishi aty. Të sa vendosim në tavë edhe këtë gatim. Po, mjafton hapat, se tavën nuk ka nevoj të ashojnë se sa. Pra, unë kam vendosur gjdo pjesë të mishit të pulës. E më njanoj një lëptu. Do të shtoj. Nuk të rindyrë, qepët. Duke ndihmuar me pakës krip. Tani është vaji ishte gati, kështu që shepa e mori më njëherë atë zbutjen. Plus ka vendosur çep të vogël, pra që pujka nga ato të kuqe, siç e shikoni, për t'i dhënë një shije akoma dhe më të mirë. Sikurse do të largoj nga uj patate. E lë në një. I lë pak sa të përfitet. Ja. Të ka urdisen pak fare. Shumë pak fare të ka urdisen. Është patate re. Shumë në patate në re. Zbutem kollaj edhe me lukur. Pa tjetër, sikur se do të shtoj dhe
karotat të gjitha, i largoj. Do të shtoj. E bizelet? Bizelet. Të lutem Niki, këtu, më në ndosë. Pajmë dhe pak ujë në pan fare. Ja. Që, mund t'i kem. Ja, kjo ujë në nxehtë, si gjithmonë për ta gatuar paralelisht me kohën që i duhet edhe perimeve, të mundohemi të mos i prishim ngjyrën dhe strukturën e tyre edhe pse gatuhen në tigan dhe më pas në furrë, dhe së bashku bëjmë një përmbledhje tani të gatimit të tretë të zog fshati me bizele, karota dhe patate. Shohim së bashku dhe procesi punës është pak sa më ndryshe nga gatimet e tjera, teksa i kemi gatuar në tenxhere, sot do ta sillim në tavë. Kemi një zog apo një pul fshati, si pas mundësive tuaja, 4-5 lugë gjelle gjallë, një kokër qep, një gotë me bizele, 4-5 karota, 5-6 patate, bëhet fjalë për gjithë sasin e produkteve, një verë për tashuar, sasin, 3-4 domate, një tufë majdanos, një tufë koper, kryp, piper i zirë. Po të duam, ne e lëmë në tavë, dhe si që kam, i kam shtuar të gjitha, unë shtoj verën, verë të parë, fillon dhe përthitjen të gjithë. Shtoj pakës piper, dhe që mos të lodhem fare, unë fare mos të lodhem, faniki, mos të lodhem duke transferuar një masë tjetër, pa tjetër, bishim e tiganit, unë e mbledh me letër alumini, transferoj të gjitha pjesët e mishit, duke i transferuar dhe duke alkoli duke avulluar, pak një pjesë të tilë, edhe unë jam në regullë, më pas ujin gradualisht, ne e spërkasim me majdanoz, por në fund fare nuk duat tani majdanozin, dhe e lë të bëhet këtu.